Arrin në 146 numri pacientëve të infektuar në Shqipëri, zjerohet harta e koronavirusit në disa qytete, shtohen në rastet e personave të prekur në Tiranë, Fier dhe Korçë. Banka e Shqipërisë ndërhyn në ekonomi për shkak të situatës së koronavirusit, ulet në 0.5% norma e interesit, pritet lehtësimi i kredive, shtohet fluksi parave në qarkullim. Familjet e prekura nga tërmeti 26 nëntorit në vështirësi për higjienën të mbetur në çadra prej muajsh, ata kërkojnë ndihmë për parandalimin e koronavirusit. OBSH-ja parashikon se Italia do të arrijë javën e ardhshme kulmin e rasteve me koronavirus. Qeveria shpërson gjobat dhe dënimet për shkelësit e masave të jashtëzakonshme të izolimit. Përshëndetje, mirë se vini në edicionin informativ të orës 16 në Radio Televizionin Ora. Në 24 orët e fundit në Shqipëri janë konfirmuar 23 raste të reja me COVID-19, duke e shtuar kështu numrin e të prekurve që tani ka shkuar në 146 shtetas pozitiv. Ministria njoftoi se harta ka pësuar një zgjerim me Krujën dhe se ka një shtim të rasteve në Tiranë dhe Korçë, si edhe në Fier. Ministria gjithashtu bëri me dije se po vijon hetimin epidemiologjik për të zbuluar personat e kontaktit me shtetasit e infektuar. Kur data shënon 25 mars, Shqipëria numëron 146 raste të prekur me COVID-19, ku vetëm në 24 orët e fundit janë konfirmuar 23 raste të reja. Në daljen e përditshme, Ministria e Shëndetësisë bëri me dije se për zbulimin e rasteve të reja në 24 orë janë bërë 111 testime. Gjatë 24 orëve të fundit, në Shqipëri janë kryer 111 testime në njerëz të dyshuar për të pasur sëmundjen COVID-19. Dhe nga këto 111 raste kanë rezultuar pozitiv vetëm 23 raste të reja. Në total në Shqipëri, deri më sot, janë testuar 1041 persona si persona të mundshëm për të qenë të infektuar me virusin që shkakton sëmundjen COVID-19. Dhe nga këta 1041 persona janë të prekur 146 qytetarë. Sipas të dhënave, rezulton se ka një zgjerim të hartës me qytetin e Krujës, si edhe një rritje të ndjeshme të rasteve në Tiranë, Fier dhe Korçë. Harta të prekurve me COVID-19 nga ata që kanë qenë më përpara është shtrier tashmë edhe në qytetin e Krujës. Dhe është zgjeruar në Tiranë, në Korçë, në Fier, në Durrës, në Lezhë. Dhe përveç rasteve të zbuluara, po vazhdon të kryet edhe një hetim epidemiologjik intensiv për të zbuluar sa më shpejt kontaktet në mënyrë që të vazhdojmë të insistojmë të ndërpresim zinxhirin e transmetimit infektiv të kësaj sëmundje. Nga 72 të shtruar në spitalin infektiv, 4 prej tyre janë në terapi intensive, 3 prej të cilëve të intubuar dhe në gjendje të rëndë, ndërsa pjesa tjetër e të shtruarve në pavion janë në gjendje të stabilizuar deri në këto momente. Deri më tani nga mjekët shqiptar janë shëruar 17 të prekur, tashmë në kushte vetë karantinimi. Apeli mbetet i njëjtë, kush ka shenja të telefonoj 127 dhe të mos shkoj vetë në spital. Fieri mbetet vatra e dytë më e madhe të konfirmuarve nga koronavirusi në vend, ndërsa Korça po shënon rritje të madhe në ditë. Mes të prekurve këtë të martë konfirmuan edhe punonjës policisë dhe vetë sistemit shëndetësor. Kronika sjell situatën në disa qytete të vendit. Me 2 raste të reja, Fieri mbetet vatra më e madhe e përhapjes së koronavirusit pas Tiranës. 2 të prekurit që e quan numrin në 14 mësohet se janë punonjës të degës së Thesarit, ku punonjësit e tjerë dhe familjarët e tyre janë urdhëruar të vetë izolohen. Vatra e Korçës ndërkohë duket se është në shpërthim. Në pak ditë numri ka arritur në 11 të prekur, mes tyre dhe një punonjës i policisë. Njëri prej tyre efektiv policie, i cili 10 ditë më parë ka mbritur nga Greqia dhe më pas ka shfaqur simptoma të COVID-19 duke rezultuar kështu pozitiv. Burimet na bëjnë me dije se efektivi policisë ka qenë i pranishëm në ambientet e punës për disa ditë, duke pasur kontakt edhe me kolegët. Por nga ana tjetër, qytetarët po vijojnë të shkelin masat parandaluese. E duket se frika se harta do të zgjerohet edhe më tej, tashmë i mbyll korçarët brenda. Një 60 vjeçar ndërkohë e çoi në 3 numrin e të prekurve nga koronavirusi në Elbasan. Edhe në Shkodër u konfirmuar rasti i treti prekur me COVID-19.
Ka shkuar në 3 numrit prekurve me Covid-19 në Shkodër, ku rasti i fundit i zbuluar pas testit të kryer është i një shtetasin nga Puka që prej ditësh ndodhej i shtruar në spitalin rajonal të Shkodrës. Pas këtij rasti po i nënshtrojnë analizave i gjithë personeli i spitalit, mjek dhe infermier që kanë pasur në mbikëqyrje pacientin. 3 të prekur nga koronavirusi janë konfirmuar në qarkun e Lezhës, ku 2 janë punonjës të sistemit shëndetësor. Shtimi i rasteve nga ana tjetër duket se po ndikon në ndërgjegjësimin e qytetarëve që këtë të mërkur ishin më të pakt në rrugë. Hartës së të prekurve ju shtua edhe kruja, por kurbinasit vjojnë të neglizhojnë masat parandaluese. Një 70 vjeçare është e prekura e 5 nga Covid-19 në Vlorë. Ajo banon në fshatin Poro dhe mësohet se ishte kthyer nga Italia së bashku me bashkëshortin. Problematik në Vlorë konsiderohet fakti se rastet janë të veçuara nga njëri tjetri. Saranda mbetet ende e pastër ndaj qytetarët vjojnë të dalin për shëtitje pa masa. Në Sarandë qytetarët nuk i kanë shmangur lëvizjet e panevojshme, edhe pse mund të ullë të numër krahasuar me një ditë më parë, ata sërish nuk u kanë thënë jo shëtitjeve. Edhe në qytetet e tjera të vendit, këshillat kundër përhapjes së koronavirusit vjojnë të shkelen, por edhe ndërgjegjësimi i qytetarëve po rritet. Pas orës 13:00, kur hyn në fuqi ndalim qarkullimi, në rrugë mbeten vetëm forcat e ushtrisë dhe policisë. Në drejtimin e presidentit të Republikës është zhvilluar mbledhja e Këshillit të Sigurisë Kombëtare nëpërmjet një videokonference në lidhje me situatën e krijuar në vend nga koronavirusi. Në mbledhje morën pjesë kryeministri Edi Rama, kryetari i Kuvendit Gramoz Ruçi, ministrat përgjegjës si edhe kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha. Gjatë mbledhjes janë diskutuar masat që janë marrë dhe po merren nga qeveria për përballimin e situatës në vend dhe parandalimin e përhapjes së mëtejshme të pasojave të Covid-19, përballimin e situatës ekonomike nga efekti i sjellë nga përhapja e virusit, masat e marra për rikthimin e shtetasve shqiptar, të cilët kjo situatë ka gjetur jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë. Kryeministri Rama dhe anëtarët e qeverisë informuan për masat e marra dhe për skenarët që do duhet përballohen në varësi të zhvillimit të situatës. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha shpreu pikpamje dhe sugjerimet e opozitës për të përballuar këtë pandemi. Presidenca njoftoi se mbledhja e Këshillit të Sigurisë Kombëtare u zhvillua në një frym tepër konstruktive dhe bashkëpunuese dhe pati si qëllim kryesor unifikimin e të gjitha energjive dhe kapaciteteve njerëzore, mjekësore, shkencore për të përballuar me efikasitet të plotë këtë situatë të vështirë në funksion të mbrojtjes së shëndetit të çdo qytetari, ekonomisë kombëtare, paqes sociale dhe sigurisë. Në Tiranë për të marrë shërbimet në javën e 2 të ndalim qarkullimit ka nisur mbajtja e radhëve në distancë si mas për parandalimin e koronavirusit, por në trotuare dhe në tregje pakush kujdeset i shmanget turmave. Për shkak të infrastrukturës apo nxitimit të produkteve shumë kusht tregtorit i tregohet i shkujdesur duke rritur dhe mundësinë e përhapjes së virusit. Rritja e numrit të infektuarve me koronavirus dhe 5 viktima të shkaktuara prej tij kanë sjellë reagim për ruajtjen e masave parandaluese të përhapjes së këtij virusi. Në marrjen e shërbimeve radha është ruajtur korrekte. Në supermarkete, farmaci apo në pikat e pagesave, qytetarët qëndrojnë të paktën 1 metër larg njëri tjetrit, edhe kur policia nuk është e pranishme. Por kjo sjellje parandaluese e përhapjes së virusit harrohet nga qytetarët kur ecin lirshëm në rrugë. Siç tregojnë dhe këto pamje në trotuar, krijohen grumbullime njerëzish të cilët ecin pranë njëri tjetrit. Në tregje pavarësisht tabelave paralajmëruese, distanca nuk ruhet, edhe për shkak të infrastrukturës. Ekspertët sugjerojnë që për parandalimin e infektimit të njëri tjetrit, në ambiente të hapura individët duhet të qëndrojnë të paktën 1 metër larg, por kjo sjellje është thuajse inekzistente në rrugët e Tiranës. Pandemia e koronavirusit ka detyruar institucionet shëndetësore në vend që të devijojnë të gjitha urgjencat dhe vizitat e tjera shëndetësore drejt mjekut, familjes dhe çadrave të triazhit që janë ngritur në spitalin e traumës dhe atë të urgjencës kardiologjike në QSU. Ndërkohë, edhe për shqetësimet dhe simptomat e koronavirusit, institucionet shëndetësore rekomandojnë që fillimisht qytetarët të marrin në telefon numrin 127 dhe të mos paraqiten në spitale.
Pandemia e koronavirusit nuk kursen emergjencat të tjera shëndetësore. Burime nga Ministria e Shëndetësisë bëjnë me dije se të gjitha qendrat shëndetësore në vend, por dhe çadrat e tirazhit tek Spitali i Traumës janë në gatishmëri për çdo emergjencë të mundshme. Në të njëjtën kohë edhe vetë qytetarët konfirmojnë se në qendrat shëndetësore vijon të jepet shërbim. Kam bëj skaner edhe për të marrë mjekimin. Mirë, sa nuk të konë, tha, skanrat ka dalë mirë, nuk do të mersh këtë mjekim, të vazhdash mjekimet tjera që kam. Do me thënë kanë shërbyer qendrat shëndetësore? Pa tjetër, shumë me korreksim bile farën. Morëm, më bëri heko dhe kaq. Vizitat vijojnë të bëhen edhe drejt për drejt, por edhe përmes ndihmës së teknologjisë. I tillë është rasti i këtij zotërie, i cili kontaktoi në telefon me mjekun e tij të familjes për një problem shëndetësor që kishte nëna e tij. Ja, se kam mjekë familje, do të shtosh tek teza ka këto gjëra. Absolutisht, pa të kemi mjekën e qosë, ja sot e ka gjithë, më rregull fare. Madje nuk kanë munguar as rastet kur është kërkuar ndërhyrja e helikopterit për transportimin e të sëmurëve drejt qendrës spitalore universitare. Prej më shumë se 2 javësh, Shqipëria ka hyrë në hartën e vendeve të prekura me koronavirus. Ndaj dhe institucionet shëndetësore bëjnë apel që për çdo dyshim, qytetarët të telefonojnë fillimisht numrin 127 para se të paraqiten në spital. Prej 2 ditësh të burgosurit në të gjithë vendin po njihen me akti normativ të qeverisë për leje të përkohshme 3 mujore për shkak të situatës së krijuar në vend nga koronavirusi. Ata që mendojnë se i plotësojnë kriteret kanë nisur të paraqesin kërkesa cilave do të jepet përgjigje nga komisioni brenda 5 ditëve. Deri tani mësohet se janë paraqitur 50 kërkesa, ndërsa të dënuarit përfitojnë vetëm nëse familja është dakord t'i strehojë pas lirimit përkohshëm nga qelia. Të dënuarit që përfitojnë nga akti normativ për leje 3 mujore për shkak të pandemisë së koronavirusit, ka nisur plotësimin e dokumentacionit për t'ia paraqitur komisioneve të ngritura në çdo burg. Por krahas viteve të burgut apo epikrizave, të dënuarit nuk do të përfitojnë nëse nuk kanë dhe një dokument të firmosur nga familjari ose familjarët, të cilët duhet të deklarojnë se do ta pranojnë atë në banesë në rast lirimi. Afati që është lënë të dënuarve që përfitojnë është 5 ditë, brenda të cilave të dënuarve u kthehet përgjigja dhe nisin procedurat për të dalë me leje 3 mujore. Një ditë pas deklaratës së Ministrisë së Drejtësisë, jo zyrtarisht mësoi se numri i kërkesave të depozituara është rreth 50, ndërkohë që personat e interesuar kanë dhe 3 ditë afat. Kjo është një metodë që aplikohet për herë të parë nga Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve dhe personat që përfitojnë janë bie ose në moshën 60 vjeç dhe vuajnë nga ndonjë sëmundje kronike. Pavarësisht lejes së dhënë të dënuarve nuk u lejohet të dalin nga banesa apo të lëvizin jashtë qytetit dhe në rast se konstatohet shkelja e këtyre rregullave dhe leja për ta do të pezullohet. Sipas Ministrisë së Drejtësisë, nga ky akt normativ përfitojnë rreth 600 të dënuar, por jo të gjithë ndoshta do të pranohet kërkesa dhe kjo për shkak të kushteve. Një qytetar i kthyer nga vendet e prekura nga koronavirusi ka thyer karantinën duke dalë nga banesa në Tiranë, por është gjobitur me 70.000 lekë të reja. Gjatë 24 orëve të fundit, policia ka gjobitur edhe 65 këmbësorë që kanë lëvizur jashtë fashave orare të lejuara, ndërkohë janë penalizuar me heqje patente dhe bllokim mjeti edhe 76 qytetarë. Gjatë kontrolleve në territor, policia konstatoi edhe 9 subjekte tregtare që nuk kishin mbyllur aktivitetin, duke vendosur ndaj tyre gjopa. Një person i ardhur në Shqipëri nga vendet e prekura nga koronavirusi është gjobitur me 700.000 lekë të rinj pasi ka dalë nga banesat duke thyer karantinimin e detyrueshëm. Policia e shtetit në raportin e 24 orëve të fundit tha se është evidentuar një shtetas që ka thyer rregullin e vet karantinimit, i cili është ndëshkuar me masë administrative 700.000 lekë. Sipas burimeve zyrtare, shtetasi KB banues të Tiranë ka hyrë në Shqipëri në datën 11 mars 2020 dhe është konstatuar nga shërbimet e policisë jashtë banesës së tij. Vendosja e gjobës për këtë person është bërë pas konstatimit në rrugë pasi strukturat e policisë kanë vijuar kontrollet në të gjithë territorin në zbatim të masave kufizuese të shpallura nga qeveria shqiptare për vënien në kontroll të pasojave që sjellin përhapjen e Covid-19. Bazuar në këto kontrolle në të gjithë vendin janë ndëshkuar me masë administrative 10.000 lekë 65 shtetas, të cilët u konstatuan nga shërbimet e policisë duke lëvizur në këmbë apo me bicikleta pa arsye apo emergjencë, njëri prej të cilëve u shoqërua në komisariat dhe u procedua penalisht për kundërshtim të urdhrit të punonjësit të policisë. Burimet zyrtare thanë po ashtu se gjatë 24 orëve të fundit në të gjithë vendin janë evidentuar 76 drejtues mjetësh që kanë shkelur urdhrin e ndalim qarkullimit, të cilët janë dëshkuar me heqje të lejes së drejtimit dhe bllokim mjeti në zbatim të aktit normativ.
Policia bëri me dije se në të gjithë vendin janë konstatuar 9 subjekte tregtare që nuk respektonin orarin e mbylljes dhe ndaj administratorëve është marrë masë administrative 100.000 lekë për secilin. Policia e shtetit apelon për të gjithë qytetarët që të respektojnë masat kufizuese, të mos lëvizin as në oraret e lejuara pa ndonjë arsye, ndërsa pensionistët nuk lejohen në mënyrë kategorike të dalin nga banesa. Banka e Shqipërisë vendos uljen e normës bazë të interesit në 0.5%. Vendimi është marrë pas analizës së situatës në ekonominë shqiptare si pasojë e koronavirusit. Megjithatë, e pandryshuar do të qëndrojë norma e interesit për depozitat. Gjithashtu, guvernatori Gensejko bëri të ditur se nuk do të ketë mungesë të parave në qarkullim. Situata e koronavirusit nuk ka sjellë vetëm panikun nga infeksioni, për shkak të kufizimeve dhe kompanitë janë në vështirësi likuiditeti. Për këtë qëllim, Këshilli Mbikëqyrës i Bankës së Shqipërisë ka vendosur rishikimin e normave të interesit. Vendosi të ulë normën bazë të interesit nga niveli 1% në nivelin e 0.5%. Të ulë normën e interesit të kredisë jetitore nga 1.9% në 0.9%. Dhe të mbajë të pandryshuar normën e interesit të depozitës jetitore në nivelin e 0.1%. Përhapja pandemisë COVID-19 në vendin tonë, sipas guvernatorit Gensejko, përbën një sfidë për ekonominë dhe sektorin tonë financiar, pasi do të kenë edhe ndikim të dyfisht në aktivitetin ekonomik, pasi reduktimi i përkohshëm i prodhimit dhe punësimit, si ulje në ofertës së mallrave dhe shërbimeve në treg, dhe reduktimin e të ardhurave të familjeve. Në gjykimin e Këshillit Mbikëqyrës, ulja e normës bazë interesit është një masë e nevojshme për reduktimin e kostës së huamarrjes së re, për reduktimin e kostës së shërbimit të borxhit ekzistues dhe për lehtësimin e qarkullimit likuiditetit në bizneset dhe në familjet shqiptare. Ajo ndihmon funksionimin sa më normal të mekanizmit të transmetimit politikës monetare, si dhe lehtëson presionin mbi bilancet financiare të operatorëve ekonomik, duke ju dhënë atyre më shumë kohë, hapësirë dhe frymarrje për përballlimin e goditjes. Gjithashtu Banka e Shqipërisë ka siguruar furnizimin e ekonomive me para, teksa ka kërkuar funksionimin normal të pagesave. Po ashtu bëhet e ditur se janë marrë masat për lehtësimin e procedurave për shtyrjen 3 mujore të kredive. Çmimet e fruta perimeve në tregje posuan rritje si pasojë situatës së krijuar nga koronavirusi, por fermerët që kultivojnë sera në Elbasan ankohen se po kalojnë ditë të vështira. Ata ankohen për pamundësinë për të dalë në treg dhe rënien e çmimeve, pasigurisht shfaqen edhe për të ardhmen. Zona e Jagodinës në Elbasan është e njohur për kultivimin e produkteve bujqësore në sera. Zona është e njohur për kultivimin e lakrës së Brukselit, që prej disa vitesh u ka sjellë të ardhura të mira. E njëjta situatë duket edhe për spinaqin. Shumë problem, çdo gjë, shumë. Fermerët thonë se izolimi për shkak të masave parandaluese të koronavirusit po i penalizon me daljen në treg. Mundësia e vetme sipas tyre është që tregtarët të shkojnë në ser për të marrë furnizimin. E marrin ndonjëherë këta që punojnë me licencë dhe që në tregje që të ushqejnë dyqanet e këto, dhe arnohemi ne çik. Por në këtë periudhë thonë se çmimi ka rënë ndjeshëm, sidomos për produktet e eksportit. Ata shprehen se kjo situatë po i dëmton jashtëmase, pasi nuk mund të tregtojnë produktet e tyre. Është pazari më i ulët, për çfarë nuk shitet në viruse. Pritshmëritë nuk janë të larta as për ata që do të vinë më pas, pasi edhe pse ka filluar vjelja e kungullit, situata nuk paraqitet e mirë. Po, unë kam miell kungull, jetë kam kungull, tjetër da miell domate. Do ta mbillni. Po ku da çaj? Edhe pse në vështirësi, ata thonë se do të vijojnë të kultivojnë serat e tyre, pasi kjo është zgjedhja e vetme që kanë për të jetuar. Ndërkohë që policia kërkon në rrugët kryesore në disa lagje ku me sa duket nuk mbërrin, të gjithë rrinë ulur duke luajtur domino dhe duke pirë kafe në fshehtësi, njerëzit përsërisin se janë pa punë, por pavarësisht kësaj nuk i binden rregullave të izolimit. Këto tavolina janë kthyer në pikën e grumbullimit për komunitetin rom dhe egjiptian. Në fashën e orarit kur lejohet qarkullimi, këta qytetare kalojnë kohën duke luajtur domino. Ndërkohë aty fshehur qëndron një lokal i hapur që shërben kafe dhe pije freskuse në fshehtësi.
Ndërkohë ankesa kanë vetëm për faktin se nuk I lejojnë të punojnë për riciklimin e mbetjeve. Po s'kemi as një lek, shkovi quni të mbledhi kana që nuk e lan policia me erdi djali në shpi. Që është kjo pun me nafiko fare më. Ato gjipjanët asë Roma. Ne duam puk se jemi të izdenuara brenda. Duam puk, duam ushqime të Të vish në shpinë tonë nuk gjen një dorë grosh, nuk gjen një pako makarona. Ndërsa ka edhe nga ata që përpiqen të punojnë në fshehtësitë forcave të policisë. Ata akuzojnë qeverinë se nuk kanë marrë ndihma prej saj. Pa buk në shpi jemi mi motor. Qa buk i shteti janë? A me në për ne fukaret? Po kanë ardhur ndihma nga bashkia? Asi gjë nuk na ka ardhur. Nuk na ka ardhur në Asi gjë. Asi lloj ndihme nuk keni. Tregjet ne kam jut gjitha. Për çdo lloj në çdo shtet botës kam financu bota. U ka dhënë popullit në përshpije, ka dhënë lek. Kurse Dirama thot me fjalë vetëm. Ndërkohë që grupi I xhirimit Ora News filmonte në këtë zonë, një prej qytetarëve në këtë lagje nuk e ndërpreu në asnjë moment ankesën për mungesën e punës dhe ushqimeve. Të mbetur në çadra prej tërmetit 26 nëntorit, familjet kërkojnë më shumë ndihmë, sidomos sa I përket parandalimit të koronavirusit. Në familjen Ylli janë 7 antar, por masat shtrënguese kanë sjellë një tjetër tronditje për ta. Higjiena mbetet një ndër masat kryesore për mospërhapjen e COVID-19, por për familjet të cilat jetojnë në çadra, kjo pothuajse është e pamundur. Recep Ylli, familja e të cilit përbëhet nga 7 antar, tregon se që pas masave të qeverisë, jeta e tyre ndryshoi për keq. Është pezulluar puna. Ata lek që kishim, ata është shpenzum tani me borxhe. Edhe ja, me ilaçe fëmijës, të kushte kemi. E zonja e shtëpis tregon se janë të friksuar që pas rritjes së numrit të infektuarve dhe është përpjekur që edhe pse në kontinjer ta mbajë sa më pastër, por është e vështirë për shkak të hapësirës. Është shumë e vështirë të mbaj, përpiqem shumë për fëmijët që të mbaj higjienën pastër. Marsa ka mundësi. Po është shumë e vështirë. Por e vështirë. Apeli I kësaj familje nga fshati Shkafane I Ishmit është që shteti t'i shohë me përparësi e të mos I lërë pas dore. Thirrja ime është që të shikoj edhe shteti, mos të rri dorë kryq. Për gjithë. Shikoj vetë. Në rrugët e Tiranës në këto ditë pandemie të shumtë janë qytetarë që përdorin ato që njihen si maska artizanale. Mungesa e tyre në farmaci ka detyruar qytetarët që të zgjidhin zgjidhje rrethanore dhe t'i krijojnë vetë. Sipas qytetarëve, ato janë më të mira se maskat industriale pasi mund të lahen dhe hekurosen. Mungesa e maskave në farmaci që prej kohës kur koronavirusi u shfaq në Itali, ka detyruar shumë qytetarë që të gjejnë metoda alternative për të marrë masa mbrojtëse ndaj infektimit. Në ndihmë u kanë ardhur copat e pambukta, napat dhe shallet, që I përdorin si maska mbrojtëse. S'kam gjetur maskë, kam pasur, kam mbaruar ajo skadenca maskës, tash do vi çat mundem, vetë kuptohet e punë. Nuk kam gjetë, kam vu këta. Po këta e lajmë sa të shkojmë në shtëpi. Këta e lajmë, kena mjetër për të lakë. Bilim duket ma higjienike kjo se sa këta maskat. Këto e marrë 1 orë, 2 orë dhe atëherë du ta hedhësh. Me pas nuk ka në treg. Qatë bojmë në. Por nuk mungojnë dhe ata që nuk janë drejtuar në asnjë moment farmacive, pasi mendojnë se maskat artizanale janë më të sigurta. Qenë me sinqert nuk jam interesuar. Bazohem të pambuk, që është pambuk. Kam vajtë farmaci se s'kam pasur dhe ko. Problemi është që me napë, duke kaluar në zjerje, në 10 gradë, besoj se temperatura është më e mirë për mua. Zgjedhja. Metoda që zgjedhim për t'i krijuar është fare e thjeshtë. Si e ka bërë kështu me dorë, me të qepur. Si ato metodat e vjetra. Mora napën, e mori grue, tak, një ta qepur me gjylpër e me pesja kote vjetra. Qytetarët thonë se në mungesë të maskave, këto produkte të bëra nga vetë ata, janë një zgjidhje optimale për të mbrojtur sadopak nga rreziku I pandemisë. Ambasada e SBA-s u kërkon shtetasve të tyre që jetojnë në Tiranë të largohen menjëherë drejt SBA-s nëpërmjet linjës ajrore Tiranë-Stamboll. Ndërkohë shqiptarët që kanë mbetur të bllokuar në Rumani kanë të pamundur të kthehen në Shqipëri për shkak të mbylljes së kufive.
Pas rritjes së numrit të infektuarve me Covid-19 në vendin tonë, ambasada e SBA-s në Tiranë kërkon qytetarëve amerikanë që të largohen nga Shqipëria. Selia diplomatike informon shtetasit e saj se rruga e vetme për të dalë nga territori shqiptar është aeroporti i Rinasit me destinacion Stambollin, por dhe kjo linjë sipas SBA-s nuk dihet deri kur do vijojë. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës nxit qytetarët amerikanë të planifikojnë kthimin e menjëhershëm në SBA, përveç rasteve kur jeni të përgatitur për të qëndruar në Shqipëri për një kohë të pacaktuar. Nuk ka asnjë informacion të dhënë për sa kohë do të vazhdojë ky fluturim nga Tirana për në Stamboll, ku ju mund të merrni fluturimet për në Shtetet e Bashkuara. Nga ana tjetër, Ministria e Jashtme shqiptare jep lajmin e keq për shtetasit e saj që kanë mbetur të bllokuar në Rumani, duke lajmëruar se është e pamundur largimi i tyre. Por bën me dije se nëse janë përtej periudhës së lejuar 90 ditore të qëndrimit ose pritet ju skadoj viza, duhet të drejtohen inspektoriatit të përgjithshëm për emigracionin pranë Ministrisë së Brendshme. 2850 pako janë ndarë në 4 ditë në familje që jetojnë në çadra pas tërmetit të 26 nëntorit. Ministrja Olta Gjaçka ka theksuar se forcat armatosura do të jenë në ndihmë të komunitetit, teksa apeloi për kujdesin në parandalimin për shpërndarjen e koronavirusit. Ushtria shqiptare nuk është angazhuar vetëm në garantimin e ndalim qarkullimit. Në emergjencën e shkaktuar prej koronavirusit, forcat ushtarake kanë kthyer vëmendjen në shpërndarjen e ndihmave për familjet në nevojë. 2850 pako janë shpërndarë vetëm në pak ditë në familjet e prekura nga tërmeti në vetëm 4 ditë. Ministra Olta Gjaçka apeloi që në këto ditë të ruhet higjiena dhe të bëhet sa më shumë kujdes për të parandaluar përhapjen e koronavirusit. Për të mballuar këtë situatën e vështirë, do t'ju asistojmë gjatë gjithë kësaj periudhe. Vetëm një amanet kemi, respektoni rregullat. Forcat e armatosura kanë ndihmuar me operacionin në ndihmë të pensionistëve dhe familjeve në nevojë. Familjet në vështirësi për të marrë ndihmën do të duhet të apelojnë pranë bashkive të tyre, më pas listat me emra u përcillet shtapi të emergjencave, të cilat vazhdojnë më pas me shpërndarjen e ndihmave. Tenderime kosto 7.3 miliard lek ka sill hije të mëdha dyshimi. Akuzat e para janë se fituesi i rikonceptimit kopshtit zoologjik është paracaktuar duke u vendosur kompania Fusha, ndërsa kompania e cila realizoi projektin ku do të jetë edhe një bar-restorant konkuron edhe për mbikëqyrjen e punimeve. 7 miliard lek të parashikuara për rikonceptimin e kopshtit zoologjik, veprimi i cili kërkohet të realizohet në kohë krize, i shtohet edhe një shumë prej 310 milion lekësh. Në prill të vitit 2019, kompania Son Engineering and Construction SPK dhe AE Engineering SPK fitoi tenderin me shumën 220 milion lek me qëllim studimi i projektit të kopshtit zoologjik. Pikërisht ai projekt që ndër të tjera parashikon edhe ndërtimin e një bar-restoranti në kopshtin zoologjik. Tashmë kur kafshat në këtë kopsh dhe ambientet janë lënë në gjendje mirane, hapet dhe tenderi për shumën 99 milion lek pa TVSH me qëllim mbikëqyrjen e punimeve në rikonceptimin e tij. Burimet kanë bërë të ditur se ndër kompanitë që kërkojnë të fitojnë këtë garë është edhe Son Engineering and Construction SPK dhe AE Engineering SPK. Dhe lind pyetja nëse kjo kompani mund të jetë fituese, kur ekspertët e saj kanë dalë në rezultatin se investimi për kopshin zoologjik do të shkojë në 7 miliard lek. Kjo kompani rezulton se është me administrator Ilir Beleri, i cili është dhe administrator i Prim Capital. Për këtë kompani, vite më parë u tha se ka nënshkruar dhe një marrëveshje për ndërtimin e një vile për familjen e Veliajt në Mullet, ndërsa rezulton se për vitit 2018 ka fituar në Bashkinë e Tiranës 4 tendera me një shumë prej 350 milion lekësh. Por zërat në bashki kanë folur dhe për marrëveshje të tjera të paravendosura. Madje Ina Zhupa, zëdhënëse e Partisë Demokratike, shprehet se tenderin 7 miliardësh mund ta fitojë kompania Fusha. Ky subjekt kujtojmë që kërkoi lejet për pallate shumëkatëshe kur të shëmbi teatri kombëtar. Ora News premton se do të vazhdojë ta ndjekë deri në fund edhe këtë rast të tenderit në Bashkinë e Kryeqytetit. Zyrtarët e OBSH-s parashikojnë që Italia të arrijë javën e ardhshme kulmin e rasteve me koronavirus që mund të pasohet nga një tkurrje e pandemisë. Qeveria ka shpërsuar gjobat dhe dënimet për shkelësit e masave të jashtëzakonshme, ndërsa bilanci viktimave ka arritur në 70.000. Italia pritet për një javë të përjetojë trajektorin zbritëse të rasteve të reja me Covid-19, teksa numri të infektuarve ka arritur në afër 70.000 dhe gati 7.000 veta kanë humbur jetën. Organizata botërore e shëndetësisë parashikon që javën e ardhshme të shënohet kulmi i pandemisë. Sipas zyrtarëve lokal të OBSH-s, nëse qëndrohet në shtëpi, 2 apo 3 javë të ardhshme do të jenë vendimtare për zgjidhjen e emergjencës kombëtare.
Pas një mbledhje të jashtëzakonshme, kryeministri italian Giuseppe Conte njoftoi të martën ashpërsimin e dënimeve për shkelësit e masave të izolimit. Ata që thyen rregullat të lëvizjes apo falsifikojnë lejet për lëvizje me automjete do të gjobiten nga 400 deri 3.000 euro, ndërsa për personat bartës të virusit që dalin qëllimisht nga karantina, dënimi shkon nga 1 deri 5 vite burgim. Sempre detto dall'inizio, tutti insieme. Siç e kam thënë nga fillimi, të gjithë së bashku duhet të bëjmë pjesën tonë përballë kësaj emergjence, që të rikthehemi jetës normale sa më shpejt, deklaroi Conte. Me një dekret qeverie, masat e ndalim qarkullimit dhe mbyllja e strukturave private dhe publike pritet të zgjatin deri më 31 korrik. Sipas kryeministrit, afati është hipotetik dhe gjendja me pandeminë mund të përmirësohet më herët. Ndërsa virusi zgjeron hartën e vet, Italia vazhdon të përfitojë nga ekspertiza e shteteve si Kina, që pak javë më parë ndesh një situatë po kaq tragjike. Ekipi i tretë i specialistëve kinez më rrin të mërkurë në Milano për të ndarë dije në fushat e parandalimit të infeksioneve, sëmundjeve respiratore dhe terapisë intensive, por për të sjellë me vete edhe 10 ton furnizime me respirator, veshje mbrojtëse, 300.000 maska mjekësore dhe fytyre. Lombardia në veritë e Italisë është aktualisht rajoni më i prekur nga koronavirusi, me mbi 30.000 raste dhe mbi 4.100 viktima. Sot në hapësirën e intervistës do të diskutojmë situatën në cilën ndodhet ekonomia shqiptare si pasojë e koronavirusit.